Skuadra që fiton nuk ndryshohet. Ky duket se është orientimi i Mancinit në funksion të çarekfinales së Euro 2020 kundër Belgjikës. Formacioni do të mbetet si ai kundër Austrisë. Në seancën e fundit shërbitore, trajneri u përqendrua te të dyshuarët e zakonshëm: Barella, Jorginho, Verratti në mesfush dhe Berardi, Immobile, Insigne në sulm. Padyshim që Pessina dhe Chiesa, por edhe Locatelli, konsiderohen shtesa luksi, në gjinje të japin një kontribut të vlefshëm kur trajneri është e arsyeshme, ashtu siç ndodhi në ndeshjen me Austrinë, ku madje ishin edhe autor të golave. Sipas asaj që është parë nga skemat e fundit, Italia kundër Belgjikës do të luante me Donnarumën, Di Lorenzon, Bonuccin, Acerbin ose Chiellinin, Pinazzolën, Barellën, Jorginho, Verratti, Berardi, Immobile dhe Insigne. Çështja e kthimit të Chiellinit pas dëmtimit mbetet të përsaktohet. Kapiteni është servitur pa probleme, nuk ndjen dhimbje, por Mancini nuk nxitohet. Do të jetë vet kapiteni, bazuar në ndjenjat e tij dhe në marrëveshje me trajnerin që do të vendosë për ndeshjen e së premte zbrëma. Por mesazhi ndaj Acerbit është i qartë: duhet të jetë gati për çdo rast. Florenci nuk kthehet as në Allianz Arena. Për të do të diskutohet vetëm pas ndeshjes me Belgjikën.